Juristi e sledhjes së mediave Flutur Agustari ka thënë se projekt ligji i ri për Komisionin e Pavarur për Media është dërguar në zyrën e kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe se qëllimi i tij është kontrollimi i mediave dhe kapja KPM-s. Projekt ligji është draftuar nga zyra e kryeministit Kurti. Qëllimi ndryshimit të këtij projekt ligji është kontrollimi i mediave online dhe kapja publike KPM-s. Nuk ka qëllim asgjë tjetër, ka shkruar Kusari në Facebook. Në një konferencë për shtypën të cilën patëm thënë që projekt ligji shkel në mënyrë flagrante standarde Këshillit të Evropës, Bashkimit Evropian dhe OSBE-s, shtoi ajo. Sipas saj, përgjigje deputetëve të lëvizjeve vendosje ka qenë dhe kjo është dezinformata. Por Kusari e mohon një gjë të tillë. Këshilli i Evropës pati gjithë që projekt ligji devijonte nga standardet evropiane. Fjala devijim përdoret në analiza. Përmes një analize ligjore pati ofruar 12 rekomandime për të përmirësuar projekt ligjin, theksoi ajo. Pra reagimi jo nuk ishte dezinformat për një ekspertizë niveli superior, po ashtu Forumi për Integritet të Informacionit i pati dërguar. Komisioni për Media komente për të përmirësuar draftin potencioj Kusari. Tutja i ka theksuar se Komisioni për Media kishte mundësinë që duke i adresuar rekomandimet e kjes, të draftonte një ndër ligjet më të mira në Europë.